Librat falas për sistemin fillor është vetëse një farse e qeverisë. Të këti mendimi janë prindërit Shkodran, të cilët thonë se është e pamundur që një fëmijë klasës së parë apo të dytë të mos dëmtojë asnjë libër për 9 muaj. Vështirë kena boll, inshallah kanë më shumë mirë vit, nuk di çfarë të thonë. Është vështirë. Nuk mundet me qendru pa zhgëvit. Vështirë është, më thon drejtën kjo punë, por në fund të fundit penalizojnë prindërit. Që thosë se thjesht do t'i paguajnë në fund, nuk është? 90% thëm që në fund të vitit gjitha do paguhen. Për mendimin tim, ata nuk e dësht me i lënë me kusht. Kja me dy përfuar standarte, ligjit janë të barabarta për tani saj. Sigurisht që po. Kja është pro, me kjo jam të thanin, e shkaravit, tja, ki bon dhurat, pa. Pse privuat, që ka shpi privuat, në shkollë privuat e fmin? Po marrë me thënë kuj, pa e s'ka shanse e punë, që se ti dhe me bo dhurat, bëne dhurat, nuk i nevoj me penalizu me thënë, mas jave një visë, e a fmi, e i po përgjithë që më përveprimi që i bënë. Po shkurt mua biti, kja është ligj me rrëh presa, ka taksa pagusi, jo ka ai. Por nëse fëmijët nga klasa e parë në të katërtën i marrin falas me kusht, për pjesën tjetër të sistemit parauniversitar, prindërit po përballen me rritje të çmimit të librave. Po do të ndjekin e harxhu 30, sot 28, 58, i ta kanë klasa 6, 28. Krasim e një vit më përpara, moshtre. Ja, moshtre, si mjetë ishe. Në fund të vitit shkollor, drejtorët e shkollave dhe komisionet që do të ngrihen pran tyre do të bëjnë vlerësimin e teksteve që janë përdorur. Nëse ata nuk e dorëzojnë tekstin ose e kanë keq përdorur, atëherë do ta paguajnë atë sipas çmimit që është në katalogun e teksteve shkollore. Sipas të dhënave nga Ministria e Arsimit, tekste falas për këtë vit shkollor do të përfitojnë në total 190.000 nxënës, pasi krahas tyre për klasat e para deri tek e katërta do të vazhdojnë të marrin tekste falas edhe kategoritë në nevojë.